Dhe Zotë Berisha duke ditur shumë mirë që vetëm për mes kësaj strategjie mund të kthej demokratët dhe opozitën në pushtet, besoj fort që e pam në mbledhjën e kshidit komtar të drejtohet të, të vetëve pa dorashka, pa doreza, ishte i drejt për drejt. Ma dje jo vetëm me përfajsusit e opozitës në bazë, por edhe me drejtuesit e degve, pra me deputetet, me, me përfajsuasit më të lartë në hierarki të partiz demokratike, cilë mm. do të duhet të punojnë. Por nuk besoj që? absolutisht që është e qërdojnë nga protesta, pikës pari do duhet që të të bashkoj opozitën, sepse jemi vetëm 7 muaj për para zjedjeve dhe për, unë besoj që opozita shumë e vonuar në, në këtë gjë, sepse nuk... Në, pamvërsisht deklaratave të Zotit Bisha që duham do dilet me një kandidat përbashkët në të zjedhja, mbetet e për të parë, nëse do dilet apo jo me një kandidat. Por nga anë atitur, Zotit Rama, me njerë sa pëmbaruan zjedhjet e radhës lokale, ndezhi motorët për, për betejan mm -hmm. që presim të vitani në maj. Pra, kemi një opozit të bërë 500 copash, Dhe strategjia, besoj unë që përndjek, zotë i Berisha, është pa të mbledhim një repozitëm të dalim një kandidat për bashkët në zjede për të rifituar sa do pak edhe bashkit që demokratët kishin në 2015.